Një aktor tashmë 39 vjeçar i është drejtuar emisionit Fix Fare duke kërkuar ndihmë. Si i pas tre, Michel Prela, aktori kryesor i filmit Saimir, i luajtur në Itali me aktorin e madh Cevdet Feri, tregon kalvarin e jetës nga fama në Europë, burgu, atentati me 8 plumba e deri te jetesa në azilet e Tiranës. Micheli i gjumtuar nga atentati, ku njërën këmb ja kanë amputuar, thot se aktualisht po qëndron në një azil ditor, me 20 vetë të tjerë në dhomë. Kam një fatkeqësi që jam i amputuar. Dikur kam qenë artist. Kam luajtur me të madhin Cevdet Feri, që sot s'është më. Dhe kam ardhur për të bërë një apel se kam shkuar në spitale dhe s'kam gjetur zgjidhje, tha ai për gazetarët e Fixit. Fama në Venecia, Berlin, Cannes. Filmi Saimir është xhiruar në vitin 2005 dhe 2006 në Rom, Milano, Ostia dhe Firenze. Pati dhe një sukses në festivale, Venecia, Berlin, Cannes. Pata fatin dikur të njoh Tarantinon, Scarlett Johansson, Robert De Niron, Al Pacinon dhe shumë vipa ndërkombëtar, pohon ai. Filmi është dramatik dhe quhet Saimir, i cili është edhe emri i tij në film. Unë jam në rolin kryesor. Unë u përzjodha rastësisht në rrugë, isha me një motor, dhe ndaloi një person. Më mbrapa pata fatin të mësoja me të madhen Cevdet Feri. Unë në ato koha s'isha në shkollë aktrimi. Isha 18 për 19 vjeç, shton më tej Micheli. Sipas tij, regjizori italian Francesco kishte ardhur nga Italia dhe kishte bërë provime te Akademia e Arteve me aktor profesionist dhe s'kishte gjetur aktor. Më përzjodhi mua. Xhirova dhe ishte një eksperiencë fantastike. Saimir ishte dram, tregonte marrëdhënien babe e bir, që pati dhe shumë sukses, thot 39 vjeçari. Killeri u pagua 80.000 euro për kokën time. Micheli tregon se jeta e tij është vërtet një film, krahas atij të luajturit. Pata oferta për të bërë filma të tjerë në role kryesore, por që më ndodhen disa probleme që si kisha parashikuar. U shkova në një rrugë të gabuar. U ktheva në Shqipëri dhe më ndodhi një problem. U konfliktova rastësisht për të mbrojtur një shok të vjetër. Ai personi erdhi për të më qelluar mua. Për vetmbrojtje, e qellova dhe unë. Për këtë ngjarje, kam shkuar në burg dhe është akuzuar për plagosje. Më dënuan me 10 vite burg. Mora avokat dhe e ula. Në qeli kam qëndruar 5 vite në moshën më të re dhe më të mirë. Thot 39 vjeçari. 39 vjeçari shton se me personin që ishte konfliktuar, ishte sqaruar. Ky personi që plagosa futi persona të tjerë për të më vrarë. Nuk erdhi vet, pagoi një killer. Ky që nuk e njihja thare, isha në një hotel, sapo dola jashtë më thiri "O Michel" dhe e mbaj mend që më ka kaluar plumbi i parë në rrezë të veshit. Më ka gjëmuar për një distancë të gjatë deri te shkolla Partizani, duke mos u rreshtur fare. Unë pata 8 gjuajtje, 8 plumba në trup. Një e kam akoma në kock se më shpëtoi se pata një fluturim. Më qelloi pas shpine dhe duke më ndjekur të 8 plumbat, rrëfen ai. Më tej tregon edhe momentin më të dramatik me përballjen me vrasësin. Në fund fare mbaj mend që ka ardhur dhe ma ka dhënë pistoletën në ball. Kam reaguar dhe ja kapa pistoletën me dorë. Ja çova sipër, se s'do isha më këto ditë. Ma vuri prak në kokë, po s'kishte më fishek, dhe iku me vrap. Te dora më kapi plumbi. Ky ishte paguar nga personi në fjalë 80.000 euro për eliminimin tim. Atentatori është në burg, ndërsa porositsin nuk e di, shton ai. Në spital ka kaluar një tjetër dram, që zgjati plot 6 muaj. Hipa në makinë dhe më quan në spitalin Nën Tereza. Isha me pantallona të shkurtra, isha të rigjak, me 8 plumba si janë pak. Vinin doktorët dhe këtat policisë, mua më mieshin mendje po ikja. Dhe ata më pyesin kush të gjuajti. Nuk e di, u thash. Vjen policia dhe më çojnë në spitalin ushtarak. Aty më marrin me barel, më fusin në sallë. Ishin 2 infermiere, më pan kështu, me gjak, dhe than, "Lënë mo, mos e prek me dora." Fati, hapet një derë dhe vjen një fytyrë fisnike. Ishte me një këmishë të bardhë ky doktori. Sot e falenderoj shumë. U thot, kapeni dhe i çonin djallë. Kapeni dhe reanimojeni. Më pas s'mbaj mend gjë.
Jam çuar pas një 3-4 ditësh a pas një jave se mbaj mend. Kam ndetur 6 muaj në spitalin ushtarak. Luftë për jetë dhe arrita të mbijetoj, tregon Micheli. Sipas tij, doktori quhet Skënder Buçi. E falenderoj shumë dhe doktorët e tjerë që u ndodhën në atë spital. Arrita të shpëtoj, plumbat i kam pas në bark, tek veshi, në dorë, një e kam akoma. Fal Zotit ja dola. Pata probleme me këmbën, njërën këmbë ma amputuan. Nuk ma amputuan këtu, se këtu më mbanin dhe bënin ndërhyrje. Shkova në Francë, kërkova azil, s'ma dhan. Por pata një trajtim mjekësor. U ktheva, po fatkeqësit s'më ndan. Njëra pas tjetrës dhe nuk po bëj derman. Vijon ai. Në fund tregon se pas gjithë këtyre vuajtjeve, është i pastre. Unë sot jetoj te qendra Strehza që është në Shkozë. Momentalisht kam shumë probleme. Jam vetëm. Erta thash të drejtoj me fiksit artistëve kombëtar dhe ndërkombëtar kush të doj të më ndihmoj. Aty ku jam te Strehza, jam me 20 vetë të tjerë në dhomë dhe nuk kam mundësi ta mjekoj këmbën as se si të lëviz. Më thanë do të më jepni një shtëpi. Unë s'kam mundësi tjetër. Marr një kemp 140.000 lekë të vjetra në muaj, të cilat s'më jaftojnë as për mjekime. Përfundon Micheli.